Në kohën kur vendi është duke u përballur me reduktimet e energjisë elektrike, kryeministri Ramush Haradinaj ka vizituar Kekun ku është njoftuar nga menaxhmenti për prodhimin e rrymës. Kryeministri Haradinaj kërkoi nga drejtori i Kekut Njazi Thaçi që gjatë dimrit të mos ketë ndërprerje të rrymës. Edhe duhet me qenë kujdestar që me pas rrymë. Ne kuptojmë se pa gjithë aktër tjerë nuk mundet me ndohë funizimi si duhet, po mendoj që bara kryesore, prap, unë e tham ashtu, vjen mbi Kekun. Nëse jo për tjetër, se sot jem kek, ku t'jemi në kek, se aty një do t'i thojmë, që ka mendojmë për ta, dhe si duhet me ndohë funizimi, po gjatë i dimi shbon me dështu. Ne kemi pas vitin që shkoj shumë sfidu, se atër s'ka pas që mërë dhe s'ka pas pra eskavatorët s'kan qenë funksion, fatmishisht tani se kemi atë gjendje, por nuk bon me dështu gjatë dimit. Pra, dojtar, s'kem qare pa u prish, me bom ose në adhez. Se besoj që ka marrë puna më prish. Ma mirë është tja se në të lashim dytë atë. Kryeministri Haradinaj kërkoj nga Kecsi që ta respektoj kontratën për furnizim të regull të qytetarve me energji elektrike. Kecsi është operatori, në kompani që ka nërë pjash, ka investu këto, sa operën Kosovës të jona, se na kemi interes për me ndohë furnizimi, mirë po pashtu dhe ata duhet me kuptu që në këtë vend konsumatori, obligimet e marna duhet mu respektu. Pra nuk është se tash ata e ka një drejt, e duhet punu vetëm bas pikë pamis vetë, gjdo kontrati ka dy palë. Dohon edhe konsumatori dhe Kosova duhet mu respektu. Për shka kësa rrymë mas drejt në trejtë tjera, e mos me blirë rrymë hiq, e mos me i funizu njerës, kjo dash mu me ndu me ko. Ndërsa drejtori i Kekut Njazi Thaçi tha se e ka njoftuar kryeministrin për problemet që i kanë dhe për masat që i kanë marrë për ta kaluar dimrin sa me lehtë. Në ta kemë njoftuar kryeministrin lidhën me aktivitetet që jem të bo si korporatën energetike, me prodhimin aktual që është, si dhe informuar kryeministrin me problemet që i kemë. Drejtori i Kekut Njazi Thaçi gjithashtu ka bërë të ditur se Kosova është detyruar të importoj 400 megawatt energji elektrike.